Do ndalem në një tjetër moment. Kemi rastin 35 vjeçari të Zhaboli, ka burgosur familjen, është të trajtuar gjërësisht këto dit, por unë dua të vetëm tek situata e të miturve. Agjensia juaj pa tjetër që ka folur me fëmijët, janë dy fëmijë të moshës 95 vjeç, vajza është 9 vjeç? 9 vjeç, vajza e madhe dhe fëmija e dytë është 3 vjeç. 3 vjeç. Pa tjetër që strukturat e mbrojtjes së fëmijës që janë në bashkinë e Tiranës, ku ndodhet edhe pra ku banojnë edhe fëmijët, kemi marrë gjitha masat në monitorim të vazhdueshëm përse përket edhe psikolog që si ishte gjendja e fëmijëve në momentin e parë? Si ishte kontakti me psikologun? Kontakti, domethënë, është e dukshme që një fëmijë të cilën pra kur ka deri domethënë ka pas ato traumat e vazhdueshme përse përket ngjarjes dhe situatës që ka ndodhur në familje. Se siç është shprehur, domethënë edhe nga intervista që ne kemi patur është që vajza ka pas marrëdhënie të mira me babain, por situata është ngarkuar kur marrëdhënia midis dy prindërve është pra është agravuar dhe pa diskutim që një fëmijë përjeton shumë rënd ngjarje. Është qartë. Kështu që përpara se të emocionale është rënd, nuk e them. Ja, do ta vazhdojmë, por dua të risjell për gjithë ata që ndoshta edhe për herë parë ndjekin si rast. Bëhet fjalë për 35 vjeçarin, jeton Zhaboli me profesion ekonomist, mbante të mbyllur brënda banesës bashkëshorten dhe fëmijët e ti të mitur. Çifti kishte 2 fëmijë, 9 dhe 3 vjeç. Policia ka arritur të marrë informacion për situatën e pazakont, ka shkuar në banesë, gjithë banesa ishte e mbyllur, dëgjoheshin vetëm zërat e njerëzve që ishin brënda, dhe më pas, policia ka marrë 35 vjeçarin, ky i fundit ka deklaruar se ka vendosur kamera, ka mbyllur dyert e shtëpisë dhe gjithçka e ka bërë për të mbajtur nën kontroll familjen e tij sepse dëgjonte zëra dhe gjithë kjo ishte një situatë për të mbrojtur familjen. Dy fëmijët janë marrë në pyetje nga psikologët dhe vajza ka patur një lidhje shumë fort me tjatin. Një lidhje që është krisur, le të themi, kur ka parë që është ushtruar dhunda e sjemës. Ka folur vajza për psikologët apo është ka qenë e vështirë që të zbërthej? Nuk, shiko, çdo gjë ka qenë fillimisht e vështirë dhe për familjarët që ta denoncën rastin apo ta kallëzojnë rastin, kanë qenë strukturat e policisë, kanë qenë punonjës së mbrojtjes së fëmijës që kanë ndjekur rastin, që ka dyshuar shumë fort psikologu i shkollës, që ka patur kontakt me vajzën, pra janë bërë një sër faktorë që kanë dëshmuar për këtë ngjarje, të cilën e kemi arritur derisa u bën dalimi i personit të sot 35 vjeçarit të akuzuar për dhunë në familje. Kështu që përballë domethënë të ngarkosh një fëmijë të mitur pa diskutim që është pak e rënd, pra ti edhe intervistat nuk janë të lehta me fëmijët, sepse unë kam thënë në emision në brëm me opinion që fëmijët asnjëherë nuk i fajsojnë prindërit e tyre, pavarësisht ata mund dëshmojnë, por në perceptimin dhe në pandërgjeshmën e çdo të mituri, është ata familjen e duan të bashkuar, sepse vajza në deklaratën e saj ka thënë që unë dua që babi të çërohet. Dhe ky është mesazhi që ne përcjellim bashkërisht që përveç monitorimit dhe ndihmës që kanë dhënë struktura shoqërore e familjes me psikolog gjithkohës dhe se ato duan kohën e tyre të marrin tani për të qetësuar, për të marrë frymëlirisht, nga ana tjetër kanë dhimbjen e madhe sepse nuk është interesin që përveç arrestimit që ai ka bërë një krim penal, është rehabilitimi dhe kthimi i tij në gjendje duke shpresuar të mëparshme një familje harmonike siç është shprehur që ai ka pas realisht Ku ndodhen fëmijët tani që flasin? Janë në familjen, në banesën e tyre, sepse me gjyshrit. Me nënën, me nënën dhe me gjyshrit që shkojnë, gjyshrit domethënë që shkojnë e vijnë, sepse ata banojnë vetë në banesa të veçanta.